Policia polake ka përdorur gaz lociles dhe plumba gome për të shpërndar protestuesit gjatë marshimit për ditën e pavarësisë në kryeqytetin Varshav. 10 persona janë plagosur gjatë tubimit të përvitshëm, të organizuar nga lëvizjet e ekstremit të djathtë dhe ato nacionaliste. Fillimisht dhuna u nxit kur grupet e të rinjve u ndan nga turma kryesore e marshimit për të sulmuar një grumbull njerëzish dhe për t'i vënë në zjarrin automjeteve. Ata gjithashtu i vënë flakën dhe një harku me ngjyrat e ulberit, i cili simbolizonte tolerancën. Si dhe u përpoqën të sulmonin ambasadën ruse në Varshav. Protestuesit të cilët mbanin maska hodhën fishekzjarë ndaj misionit diplomatik, disa për të rinjve u përpoqën të thynin gardin në godinës për undalua nga policia. Autoritetet bën të ditur gjithashtu se të paktën 4 oficer policie ishin mes të plagosurve gjatë dhunës së shpërthyer. Ky është viti i tretë ku gjatë marshimit shpërthen dhunë. Ky marshim përkujton ditën kur Polonia fitoi pavarësinë në fund të luftës së parë botërore në vitin 1918.